Ka përfunduar turi i 77 ciklistëve në qytetin e Vlorës. Është një aktivitet ndërkombëtar ku morën pjesë 7 ekipe. Takimi është zhvilluar në 3 etapa dhe ka përfunduar sot në qytetin e Vlorës. Ishin 3 etapa cilistike, ajo etapës së parë Tiranë-Belsh, etapa e dytë Elbasan në drejtim të Vlorës dhe Vlorë në drejtim të Përmetit. Faleminderit Vlorës, vazhdimisht për mikpritje që ka bërë, në këtë qytet kaq të bukur, në këtë punë kaq të madhe që është bërë, në kohën e epidemisë, neve si federatë dhe stafi muarëm veprimet tona për të arritur për të zhvilluar turin 77 ciklistik. Turin 77 ciklistik ka pas një mbështetje të madhe nga Ministria e Arsimit dhe Sportit, bashkëpunim me Komitetin Olimpik, një bashkëpunim po me Policinë e Shtetit, filloi nga Tirana në datën 18 në drejtim të Belshit, nga Belshit në drejtim të Vlorës, nga Vlora sot shkojmë për Përmet dhe nesër nga Përmeti mbrim në Fier dhe bëhet mbyllja. Mendojmë që gara po shkon jashtëzakonisht e bukur, ka falënderime të veçanta për ekipin italian, dy ekipet maqedonës, ekipin bullgar dhe ekipet e tjera duke filluar nga Vllaznia e Shkodrës, që ka një ekip tamam, ekipi Apollonisë Fierit, ekipi Tiranës, ekipet e tjera që kanë ardhur në ndihmës jo Skënderbeu Korçës e shumë e shumë tjera. Mendojmë që me largimin e epidemisë federatës tonë dalin punë e madhe, duke u përgatitur që jemi në rang liste me dy sportista që mos shkojmë edhe për 2021-shin në lojrat olimpike në Tokyo. E falenderoj në mënyrë të veçantë kryetarin e bashkisë Vlorës për mikpritjen që na bëri dhe konsultën dhe pagesën që i bëri ekipit ton, stafit federatës me gjithë ekipet e huaja, ishte një nder për neve dhe nderi tia. Presidenti Federatës Shqiptare i Ciklizmit Skënderan Xhaku, pasi ka folur për ecurinë dhe kushtet e pandemisë ku ajo është zhvilluar, ka falendëruar në këtë rast Ministrin e Arsimit dhe Sporteve, Bashkinë e Vlorës, Policinë e Shtetit për organizimin e saj në gjithë rrugët ku zhvilluar gara, ku nuk kishte asnjë lloj incidenti. Morën pjesë një ekip maqedonas, serb, italian, bullgar, kosovar dhe ekipe shqiptare. Gara e fundit që përfundoi dhe gara ndërkombëtare të ciklizmit e fitoi një ciklist shqiptar nga Durrësi, por që garonte për Italinë, kurse etapën Elbasan-Vlorë e fitoi ciklisti fjerak.